Dhe Eno do të veçojë dy prej tyre, unë jam e sigurt, por përveç shotës Eno janë me dhjetra armët e reja, prodhimet e reja që u prezantuan dje në ditën e parë të këtij panajiri, apo jo? Çfarë ke veçuar ti? Po, Denisa, aktualisht patëm fatin e mirë që të ishim në prezencë përsa i përket të ekspozimit të një prej armëve më moderne aktualisht përsa i përket tankeve në botë. Bëhet fjalë për KF-51U, është një Pantera, i quajtur Pantera, është një tank i prodhimit të kompanisë gjermane Rheinmetall. U ekspozua dje për herë të parë, u prezantua edhe për publikun. Është tank që ndryshon konceptin e armës së tankeve faktikisht, pasi kulla është veçuar nga trupi i blindit, nuk është i lidhur direkte dhe kulla është komanduar me një sistem autonom. Pra nuk ka nevojë më që mbursi ose komandanti të qëndrojë në kull, por edhe mbursi si artilleri, si komandanti, si dhe drejtuesi i tankut qëndrojnë të tre poshtë në pjesën e blindit. Kjo i jep tankut mundësi për të mbrojtur më shumë ekipazhin e tij, gjithashtu siguron që tanku të ketë në kullën e tij edhe një autoloader, pra një sistem vetëmbushje i cili është mban deri 25 predha dhe veçanta është se KF-51U, tanku i prezantuar, ka dhe sistema antidron, ka sistema antidron të cilat janë shumë efikas ndaj luftës ndaj dronëve. E dim që Ukraina, fronti i Ukrainës ka sjell një dimensionim të ri përsa i përket dhe përdorimit të dronëve dhe luftës ndaj tyre, dhe kompanitë MNZ, siç është Rheinmetall, kanë investuar goxha shumë përsa i përket parandalimit dhe goditjes nga dronët kamikaz për dhe nga modelet e tjera të dronëve. Ti ke mundur të bisedosh, po? CNN, një prej drejtuesve të kompanisë Rheinmetall deklaroi se Rheinmetall aktualisht ka hapur dy facilitete në Ukrainë. I pari i përket rregullimit dhe montimit të tankeve të dëmtuar në front, dhe faciliteti tjetër i përket prodhimit të municioneve. Por më shumë njoftoi të ndiqni një pjesë nga deklarata e tij. We are now pre-financing the first Lynxes to be assembled in Ukraine. Jemi duke financuar montimin e parë të Lynxit në Ukrainë. Mbase keni parë në media që ne jemi duke riparuar dhe mirëmbajtur Leopard 1 në Ukrainë, e cila ka lidhje me nevojat aktuale të fushës së betejës, dhe ne jemi duke përdorur facilitetet ekzistuese të Ukrainës. Por për montimin e Lynxve, ne jemi duke parë një facilitet tjetër, e cila më pas do të pasohet me KF-51. But for the Lynx assembly, we are looking for another facility, which then, of course, could also take the KF-51. Up to now, one joint venture for maintenance, repair, and overhaul of. Deri më tani kemi një joint ventures në Ukrainë që ka të bëjë me mirëmbajtjen dhe riparimin e mjeteve dhe me modernizimin e Leopard 1 dhe Leopard 2. Dhe kjo joint ventures mund të përdoret edhe për prodhimin e Lynxit, por edhe të Fuksit. Në një të ardhme, edhe KF-51 do të jetë pjesë e kësaj. On short notice, but maybe we can also bring in the Fuchs, the Fox. And at a later point of time, K-51 would also be feasible. The second joint venture is being prepared, and that is for ammunition production. Joint Ventures tjetër ka të bëjë me prodhimin e municioneve. Nuk mund ta themi në sa vende i kemi ngritur këto facilitete, por janë në pika të ndryshme. Joint Ventures i parë ka muaj që operon në riparimin e mjeteve. Ishte pak e vështirë për ta ndërtuar, pasi na u desh të dërgonim të gjitha pjesët e këmbimit dhe të rikuperonim nga fronti.